mirë mëngjesi dhe mirë se vini në Vlogmas numër 7. Si që o thashe mbrëmë, në fund doar bëjmë pemën sot edhe ky Vlogmas do jetë thjesht për bërjen e pemës. Nuk e besoj t'ju marr me vete gjatë gjithë ditë sepse është drek tani, kështu që ne dolëm në mëngjes, bërim një gjërë në park edhe nuk ju marr me vete. Ara nuk donte të vinte në shtëpi fillim me qark, kështu që nuk arrita dot filmoja. Por që gjithsesi do ju tregoj pemën sot se si do ta bëjmë edhe më në fund erë dita. Mbas çdo ditë që themi do ta bëjmë sot, do ta bëjmë sot. Edhe do ta bëjmë sot më në fund. Dhe do ju marr me vete normalisht. Dhe hajde të vemi që të bëjmë pemën bashkë. Do të më ndihmoj Lushja. Po. Qose Aron na lë normalisht. Të shikojmë. Okej, okay, pemën e kemi këtu brenda. Aron do na lësh të bëjmë pemën. Çfarë po ha? Ma trego çik çfarë po ha? Trego mi çik atë. Prit. Prit çka ke këtu brenda? Prit, prit, prit. Sheg, mandarina, yummy. Okej, okay, hajde Ila. Nuk e di më akoma ku do ta vendosim, besoj jo do ta vendos ku të pjesa këtu. Ose do hesh këtë gjën këtu do ta vendos këtu, po duke qenë se është hyrja nuk e besoj të jetë shumë rehatshme aty. Nuk e besoj të jetë shumë kollaj, kështu që besoj do ta vendos këtu. Ta shikoj. Këtë vit, do jetë hidhja të sprajnë që është si punë bore, po kam frikë se e prish. Që që... ose do t'a marrë në fund fare, kur t'i kemë bëndë zbukurime, t'a provoj në një pjesë, në qofë se një gjamë bukur do t'ja hedhë. Po më shumë kam frikë se mos lëshon atë të barë në poshtë, edhe bëjë gjithë më për t'u fshirë, kështu që... Ok, do t'a shikojmë. Hajde ka, pra. Dhe unë të kurorzoj ty për ndrekin e shpijës. Da, po! Hajde të rëgoj e qik tu. Alexa, pauza. Alexa, stop. Mama. Wow. Dhe më rëndosë shma. Po flokë që mi prishe. Ta vendos nami. Hai! Bie pak hai! Të shkretë të flok. Hai! O zemra ime. Wow, sa bukur. O Aron. Mama. O zemre mama. Ok, gjetëm dhe vendim ku ta vendosni, me vendosa këtu, dhe se ka mbuluar pak raftet këtu, po që s'ka gjot. Edhe i vendosëm drita, atë nuk është shumë i matë, më thosha një brethin, po që dhe për këtë vit do ta lëmë kështu. Edhe ta i do t'i vendosim bukurimet që janë këtu brënda, apo në larë, normalisht. Unë si mbaja më në fakt, po janë të kushe dhe argjënd. Gold, se thash argjënd. Aro, no, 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 do me thënë kemi dy opcionet, kushet ose argjëndit? Goldin! Po që të shikojnë. Aro, shikojnë si bebin këtu? Këtë janë shumë të bukra, po nuk më përqenë se kër i vënë në bredh, duke shumë të bardhë. Të shikojnë.
Ciao. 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 Bella, poi è un dragon. Ciao mamma i capelli. Sto signore più volte, prit. Regoia da lì. Wow, sai buco. Buona pelle, sai. Acta. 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 Ko kemi mami këtu që pa na pëmbyret me presh. Gjo se të shpia të tjereve kur bëhet pema, vjenera, kanelo, sera, biskota, të shpia jonë vjenera presh tani në këto moment. Atmosferë festive, ama. E preshin. Më duhet vjetë a bëje dhe byret. Po. Unë i herë për byret? Në bënd tje, po. Dhe bëju. I di qëra ditë bëju në të byret? Të bëja të mbushen brënda. A, të bëje. Petat nuk i do t'arlo të unë. Jo, petat si përdo. Me pec të vogël, po do ja dalim. Pecin e kemi qik të vogël. Pak se zbi byrek, kam e pec, shushu. Kam byrek, mund dhe ta bosh të zbi. Nga si hirë. Nga si hirë, nga i desi dhe kam, nga si hirë, nga i non. Da, shumë. Ape të një. Nuk e vendos e dot, Aron. Bravo! Të vendos mami? Dashuri e fundi. Wow! Puse cik i lalën. Puse cik i lalën. Puse cik. Puse cik. Bravi! Do nesin e drita tani dhe më në fundë e mbaru. Po e se mirë ka dalë. Po që këtë shërumuje këtë sheshi tani duhet ta pastrojim. Apo jo, Aron? Dhe kush dhe pastroj, gjejni pak? Ne. Okej, dhe se të ti. Jo. Dhe gjim drita tani. E jam në fund pema me drita. Mo, në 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 gati. E ke djegur, oma. Ne po pak. Pak, fa përsi. Ja, i hesh këtë edhe nuk duke që është i djegur. E bërëm dhe bredhin edhe... Do pimi kafe se meritojim. Do hap dhe këtë pandorën. Mua në fakt përqem shumë panetone me e që është fush i thate dhe me atë sheqerin nga lartë. Po që... Dhe kjo e mirështë. Mama. Ca do ti? Kueli. Voj kueli? Dhe apriamo i seme? Atej! Atej! Yummy! Mangi! Yummy! Vajro! Mama! Ne! Ne! Priti, nga zotë të tregoj mënyrën se si bëhet me që qërë pluar. Ok. Mire nga la? Jo. Qësh, për të të regajim në tjetë. Në mamë, mamit, Aron. Në mamë? Qëllë, Aron? Grazie, Aron. Dai, mere të gjëja. Qësh, e qërë të lurë. Këtë të bërë të?
Oho, dhe shkon është pas taj. Kjo është mënyra më... E di më e di, këpar në TikTok. E gati, Aron. Okej. O, zodë në da. E, voilà! O, zodë. U bëja, jo? Jo, shi, më e të gjithën. Edhe, voilà! Da-dam! E në basë pëmës kemi pak... Rëgujë në flokësh. Nga parëkjeri Aron. Po pëse bërteto, Aron? Aron. Po qani, la puthe që kilo shpejt. Mama. Aron. Puse që kilon? Hajde të putë dam. I lamë, si prej se s'kam baruar parëkjeri. Po pëse mërzitesh, apo... Kësho, Alan, kësho. Kësho, pa. Ila, ti nuk merë vesh nga parukeria. Jo me fort, jo me fort. Mos qesh, nuk kanë zirë për qeshë. Po qan, Ila. Po qan. Mama, mama. Aron, no. Parukeri më i dhunë shumë. Po i bënë anti reklam vetës. Keq falas. Keq pale. Kuku. Ila, miri ke trut. I shola. Në vëndi ke trut. E shkreta i. Prit pak, këthe u pak. Dhe dhe ti. Da solo, Aila. Ah, bravo, Aron. Da solo, ti ti bëj vetë. Mëse qëllos, do të ra. Aron, no. Po të ta bëj unë ashtu, të të vjen mirë? Mami, bebe. Kripa këshok të tua. Të tua, të tua. Ka të tënde. Ko ka jetë të dhëmë, po? Zotë, ma. Ne e kjo ishte vlog mas për sot. Unë do të mbuk të video në do të filloj të editor në nërështë të ahedhë sot. Edhe kështu do shemi të vlog mas nëmër 8 tashpo. Kështu që do shemi nesër. Ciao!